çfarë mesazhe shpritet përcillen gjatë këtij turi 4 ditor? Një lexim situatës na e bën në këtë moment e live nga Prishtina dhe politologu Gura Kuqi. Zoti Kuqi, ju përshëndes. Faleminderit që jeni na dy CNN sot. Faleminderit dhe faleminderit shumë. Zoti Kuqi, si e shihni këtë vizitë dy zyrtarëve të lartë të SBA-ve dhe të Bashkimit Evropian, Skobar dhe Lajçak në Kosovë dhe Serbi pikërisht në këtë moment? Kosova sidomos ka pasur do të thotë kohë punë ndryshime politike në skenën shumë të mëdha, mund të themi, dhe ka pasur ndryshime drastike. Tashmë kemi zyrtarë qeveritarë që janë krejtësisht të rinj, të themi sa i përket vendimarrjes, të cilët nuk kanë qenë më herët në pozita të tilla, dhe po ashtu me këtë kanë ndryshuar edhe dialogu ndërmjet Kosovës dhe Serbisë. Paçka kemi se tani për momentin dialogu është në pikën zero. Dhe nuk është duke ndodhur asgjë në këtë drejtim, mund të jenë shumë arsye, ndoshta nuk është vetëm se nuk duan të dyja palët, por Kosova dhe rajoni, por edhe bota, po kalon në për një krizë pandemike, një krizë energjetike, dhe Kosova tani është në probleme. Bukur të më dha saj për këtë drejtimit të shmiju në sektorin energjetik, në sektorët e tjerë, po ashtu dhe këto të lashe po i sillin mjaft punë qeverisë dhe cilat nuk, si duket nuk po i lën kohë dhe shumë për gjërat e tjera si çështja e dialogut. Megjithatë, politikat e mëdha, sidomos të shtetet e fuqishme dhe interesat e mëdha nuk mund të ndalen pas marr parasysh problemet tona të brendshme. Andaj synohet që të shtyhen politikat e tilla përpara, qoftë me vizitat e si Escobar dhe Lajçak që pritet ta bëjë me 30 janar dhe një shkurt në Kosovë dhe pastaj në Serbi, vizita dy ditore në Kosovë dhe Serbi po ashtu. Dhe po ashtu kemi edhe krizat të ndryshme si është ajo në Ukrainë, të cilat deshëm apo s'deshëm ne influencojnë gjithë skenën politike ndërkombëtare. Do ta prek pak më vonë edhe krahasimin që i kanë bërë situatës Serbi-Kosovë me atë se çka po ndodh sot në kufirin Rusi-Ukrainë, zoti Kuqi, por më korrigjoni nëse gaboj. Është kjo një përpjekje, pra ky tur 4 ditor, është një përpjekje e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për ta diktuar ata këtë herë dialogun Kosovë-Serbi, apo është ky një mesazh se Bashkimi Evropian ka dështuar në këtë drejtim për gjatë dekadës së fundit? Kemi që shumë kohë që Kosova do të thotë nuk merr me karrota nga Bashkimi Evropian sa i përket integrimit evropian. Kosova akoma nuk e ka liberalizimin e vizave, ndërsa Serbia vazhdon që të hap kapitujt e saj drejt integrimit të Bashkimit Evropian, pa marrë parasysh që Serbia vazhdon të jetë një përkrahse e denjë e Rusisë, e shes si sektor energjetik dhe si siguri energjetike Gazpromin Rus, e cila vazhdimisht e marrin presion Bashkimin Evropian, dhe të gjitha këto po ashtu e ka edhe një bazë ushtarake në Nishë, e cila është drejt për drejt një kërcënim për bazat e perëndimit në rrethin këtë ndesh, sepse në edhe në Kosovë ka një bazë SBA-ja, si që rëtë stili dhe gjërat e tila të cilat Serbisë vazhdimisht ju kanë falur dhe ju kanë jepur veprimit drejt Bashkimit Evropian, po ashtu e ju i është lejuar dhe pse Serbia ka regres në indeksin e demokracisë, ka regres në lirinë e media dhe ka regres në çdo sektor demokratik, ndërsa Kosova në anën tjetër ka progres. Me gjithatë, Kosova me këtë rast është ndëshkuar dhe Kosovës vazhdimisht është kërkuar që të bëjë lëshime dhe sot e tuti akoma vazhdohet i gjenden arsye Kosovës për një liberalizim të vizave, që është ndoshta gjëja më e thjeshtë që do të mund të bëj. Bashkimi Evropian po ashtu nuk e njeh Kosovën. Janë 5 vende brenda Bashkimit Evropian që nuk e njohin Republikën e Kosovës, askush brenda Bashkimit Evropian nuk lobon për këtë çështje, ndërsa vetë Bashkimi Evropian si institucion ka një qëndrim neutral. Madje e pam edhe qëndrimin e Bashkimit Evropian si i pare kur ishte përmbajtjen e çështjes së referendumit serb në Kosovë, edhe pse një gjë shumë antikonstituese, ndërsa vetë Bashkimi Evropian nuk reagon për të drejtat e shqiptarëve, të cilat janë në luginën e Përsheves, ku bëhet domethënë një etnocid, mund të them një etnocid administrativ që ka bërë ndaj tyre. Dhe sigurisht që kjo, të gjitha këto janë grumbulluar dhe e kanë pru dialogën në pikën zero, sepse Kosova nuk po ka asnjë përfitim ndaj kësaj çështje. Dhe duhet inkuadrimi i Shteteve të Bashkuara të Amerikës për t'i japur një frym, sepse vetë shteti i Kosovës ka një besim më shumë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po ashtu edhe ka një besim më të madh dhe populli i Kosovës drejt Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe ne e marrim si siguri atë se çfarë thotë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, sepse deri më tani ata kanë qëndruar çdo hap prapa Kosovës. Mos të harrojmë që fitoria në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë së Kosovës ka qenë një merit e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe gjitha këtë shtetësi ne ja dedikojmë atyre. Andaj ata
janë këtu për të japur një frymë të re dialogu dhe sigurisht ndoshta mund të jetë që gjithë kjo vizitë ne po e ngritim si hipotezë, pasi janë edhe zgjedhjet të afër në Serbi dhe ato pritet të mbahen me datën 3 prill të këtij viti, ato janë zgjedhjet të përgjithshme për presidentin, për asamblenë e Serbis dhe përveç tjerash në zgjedhje edhe për asamblet komunale. Kolegu Xhevair Çardaku tha pak më parë se presidenti serb Vučić kjo vizit pikërisht në këto momente përpara se të nis zyrtarisht edhe fushata për zgjedhjet e prillit i intereson apo jo? Mund të interesoj, sepse ndoshta ne po ngritim një hipotezë. Escobar dhe Lajçaki përçojnë një mesazh që ai të dalë me një fushatë e cila do të çojë drejt një marveshe përfundimtare ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, dhe ne dim që ai do të jetë fitues pak a shumë atje, dhe duke shtyrë këtë edhe në zgjedhje elektorale mund të ndryshoj tensionin ndërmjet popullit serb dhe popullit të Kosovës. Se çfarë do të thuhet në ato takime ne nuk e dim, se çfarë do t'i ofrohet në këmbim nuk e dim, por megjithatë mund të jetë një hipotezë që ai duhet ta proklamoj gjatë fushatës së vetë zgjedhore, por megjithatë kjo para se të proklamohet në mas duhet të bëhet ndërmjet mirëkuptimeve dhe marrëveshjeve të brendshme diplomatike ndërmjet shumë palëve që janë Bashkimi Evropian, SBA-ja, Kosova dhe Serbia. Dialogu nuk pres që do të ringjallet deri pas zgjedhjeve të këtij viti, viti 2022, pra pas prillit që do të bëhen atje dhe pas konsolidimit të qeverisë ose pas rikonsolidimit të pushtetit të ri që do ta merr mandatin të ri që do ta merr Aleksandar Vučić. Megjithatë, përpara se të mbrinë në Kosovë, zoti Escobar ka patur një mesazh paraprak, një mesazh të qartë. Kosova ka një detyrë të rëndësishme, të formojë asociacionin e komunave serbe, një marrëveshje cilën qeveria Kurti e refuzon kategorikisht. A do cilë kjo edhe njerë përkesimin e marrëdhënieve me SBA-s dhe qeverisë e Prishtinës? Mos duket pak sikur është edhe personale zotit Kurti? Nuk është personale, Escobari e ka thënë do thotë që Kosova duhet ta zbatojë asociacionin, marrëveshjen asociacionin për të komunën me shumicë serbe, por megjithatë mbetet në duart e Kosovës. Kjo ka qenë fjalia e plotë e tij. Dhe ne e pam që do thotë që Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë respektuar edhe dy vendimet e Kosovës siç ishte ajo për çështjen e targave, dhe siç ishte çështja e vendimit të mosmbajtjes së referendumit serb në Kosovë. Pas ka që patë do të thotë një presion të grupit të kontaktit në këtë rast, grupit të Quintit, kërkojnë ndjes, pastaj patëm një deklaratë të përfaqësuesit të OSBE-s, kuadrit të SBA-s, i cili tha që edhe pse ne dëshiruam që të mbahet një referendum i tillë, megjithatë ne respektojmë vendimin e Kosovës, sepse morën një vendim si shtet sovran dhe i pavarur. Askush më shumë se SBA-ja nuk do të dëshironte një shtet të konsoliduar të Kosovës, sepse ne jemi produkt i tyre, siç e thash edhe më herët. Dhe dështimi apo suksesi jon është edhe në imazhin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Jo rastisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës më marrin edhe veprime të ndryshme në Ballkan, në Shqipëri, në Kosovë, kudo, siç janë çështjet me shpallën e personave non grata, vetëm që t'i lirojnë duart e qeverive në Kosovë dhe vendet e tjera që të veprojnë në mënyrë më të drejtë dhe në mënyrë më të duhur. Sepse sot në një gjendje të re gjeopolitike që po përballet bota, atëherë nuk është çështja vetëm e shtrirjes gjeopolitike nëpërmjet forcës, por duhet që të vendos edhe shtetet të konsoliduara, shtetet partnere, të cilat mbahen nëpërmjet ideologjive dhe nëpërmjet bashkëpunimit të ndërsjellë dhe të sigurt. Sot një shtet i dështuar, sado që të jetë aleat i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, nuk është i mirë për imazhin, sepse kur të mbërrin tek një pike e caktuar, SBA-ja nuk mund të mbrojë në fund të fundit një shtet të dështuar. Sa reale e shihni sot mundësin e rikëthimit të palve në tryezën e bisedimeve ju e përmëndët pak më parë, por në mos në Washington që duket pak larkë, së paku në Bruxelles, atje ku palet pas dy takimeve vitin e shkuar, për sëri dolen të ndarë në qëndrim e madje edhe me kushtë të shtesë e cila palë? Do thotë në anë në Kosovës ka një ndryshim dhe një qasë të reje komplet në dialogun me Serbinë. Dhe kjo ndryshim si duket ka pasën incentiva për të mirë, sepse e kanë ngritur nivelin e dialogut dhe nivelin e seriozitetit. Pse e them e kanë ngritur nivelin e dialogut,
Sepse tani palja Kosovës nuk merret sikur ajo palja që duhet i bëhet presion vazhdimisht të Veleshin, por duhet e merret sikur ajo palja e cila duhet të përfitojë diçka në këtë çështje, por ndryshe nuk do të ketë negociatë. Ne e dim se në gjendjen e tanishme, madje kanë thënë edhe vetë ambasadori amerikan në Kosovë dhe përfaqësues të tjerë që shtetësia e Kosovës, suvereniteti i Kosovës, pavarësia e Kosovës janë çështje të përfunduara dhe duke pasur parasysh këto çështje që janë të përfunduara dhe të pakthyeshme, atëherë ne kemi edhe sigurinë e uljes në tavolinë dhe kërkesat e tona me serioze. Të sa deri më tani, Kosova ka bërë shumë lëshime deri më tani dhe aspak nuk është tani. Mos të harrojmë që Kosova madje është sigurisht për fajin tonë të pari, jo për fajin e Shteteve të Bashkuara në asnjë moment, por ne kemi japur tokë malit e zi për liberalizim të vizave. Kemi bërë shumë lëshime për liberalizim të vizave. Kemi bërë shumë lëshime për përfitime të ndryshme për të bërë hapa konkret drejt Bashkimit Evropian, të cilat asnjëherë nuk kanë ndodhur. Dhe tani nuk ka më se çfarë të kërkohet nga Kosova, përderisa Kosova nuk ka përfituar asgjë. Kosova ka mbetur një vend i izoluar në Ballkanin Perëndimor dhe të gjithë qinit e tyre sot enden të lirë, ndërsa Kosova nuk i lejohet edhe pse kanë është vendi më i vogël pothuajse në rajon pas malit të zi. Edhe ka një popullsi që për Bashkimin Evropian është një pikuj në deti. Megjithatë ata vazhdojnë të kërkojnë restriksione. Edhe pasi na thanë që ne kemi plotësuar standardet për të fituar liberalizimin e vizave, tani në fundi e dhanë një deklaratë të re, sidomos nga Franca, e cila për interesat e veta gjeopolitike po shfrytëzon shtetet e Ballkanit për të fituar tavolinën e vet në marrëdhëniet e tëmëdhënë, dhe ata që Kosova nuk i ka pasur të gjitha kriteret në mënyrën e duhur. Megjithatë, sa serioze ka qenë edhe Kosova, sa serioze kanë qenë edhe Kosova edhe Serbia në zbatimin e marrëveshjeve, të paktën duke u nisur nga ajo e firmosur në 4 shtator 2020 në Washington, një tjetër pikë që Shtetet e Bashkuara kërkojnë që të implementohet, flas pikërisht për ujdinë e 4 shtatorit. Ka patur aty përfitime për të dyja palët, kryesisht njëja e Kosovës nga Izraeli. Por edhe përdorimi i dy anshëm i liçenit të Ujmanit apo edhe liçenit Trump, siç njëhet ndryshe. Ku kanë mbetur të dyja palët në zbatimin e kësaj marrëveshje? Shebaja është një shteti fuqishëm i cili kur merr veprime të caktuara gjen edhe mënyra që nëse nuk kanë qenë të duhura që t'ju shmangë zbatimit të tyre. Dhe atë e bën në mënyrën më diplomatike të mirë sepse janë vetë themeluesit e diplomacisë moderne. Dhe diplomacia e tyre është aq e hollë sa që mund të shpërbejë dhe marrëveshje shumë të rëndësishme. Nuk do të doja të merrja shembuj të tjerë në botë. Sepse kemi plot marrëveshje sidomos për rastet e fundit me Sirinë dhe gjëra të tjera, të cilat edhe pse janë bërë, megjithatë nuk janë zbatuar sepse nuk janë parë si mënyra adekuate për zbatim. Dakor. Duhet të kemi parasysh që marrëveshja e Washingtonit, e cila ka qenë para një fushate elektorale, e cila lëshimet që janë bërë aty nga qeveria e kaluame, madje sigur të merreshin masat e duhura, duhet të përndiqeshin penalisht ata persona, sepse kanë bërë lëshime të cilat nuk do të duhet të bëheshin. E vetmja e mirë ka qenë njoja nga Izraeli, ndërsa kur po flasim për zbatimin e marrëveshjes që janë bërë në marrëveshje ndërkombëtare në 33 marrëveshje të cilat i ka bërë Kosova dhe Serbia së bashku, dhe shumicën atyre marrëveshjeve Serbia nuk i ka zbatuar asnjë. Serbia vazhdon që të mos i njeh diplomat e Kosovës. Serbia vazhdon të mos e njeh asnjë dokument nga Republika e Kosovës dhe t'ju bëjë restriksione jo vetëm në kufi, po edhe brenda Serbisë, të cilët janë në rrugët tranzit shqiptarëve të Kosovës dhe çdo komuniteti tjetër i cili vjen nga Kosova përveç komunitetit serb. Serbia vazhdon të mbajë struktura paralele në Kosovë, vazhdon që në çdo mënyrë ta minojë shtetësinë e Kosovës dhe të mos e zbatojë asnjë nga ato marrëveshje dhe asgjë nuk më i kërkohet Serbisë nga Bashkimi Evropian. Qasja e SBA-s ka qenë gjithmonë e drejtë. Gabimet që i kemi bënë ne vetë si shtet, nuk mund me katet tona të na i lajë SBA-ja. Ne vetë kemi pranuar gjykatën speciale, vetë kemi pranuar asociacionin e komunave serbe, vetë kemi pranuar demarkacionin dhe pse na është kërkuar pastaj që të zbatohen nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nuk është faji Shteteve të Bashkuara të Amerikës, sepse para se të bëjmë këto marrëveshje ata nuk ne kanë kërkuar që ne t'i bëjmë. Dhe në fund, zoti Kuqi, ju e përmendët pak më parë, por jo më kot e lash për në fund, a mund të ishin vija paralele të asaj se çka po ndodh sot në konfliktin Rusi-Ukrainë, njëjtë me mënyrën se si fuqit e mëdha kanë zgjidhur më herët edhe konfliktin Kosovë-Serbi. Edhe Kosova në ato kohëra nuk ishte vend antar i NATO-s, por megjithatë alianca ushtarake ndërhyri, në atë kohë për të ndaluar masakrën serbe në Kosovë. Si shihni këto krahasime? Ka vend për to sot? Bota
Mund të themi që nga lufta e parë botërore ose e dytë botërore, madje kemi me deklaratën e Franklin Rooseveltit, çdo gjë që thotë që ndodhen në një anë të botës do të ndikojë edhe në anën tjetër të botës. Dhe që nga atëherë gjarët janë komplementare dhe të dërvara, po ashtu edhe rasti e politika që po luhet, gjeopolitika që duke u luajtur në kufijtë e Ukrainës, duke mund të mos ketë ndikim energjisht në Kosovës. Dua ta përmend rastin për shembull e padje e Olaf Scholz, e kancelari i Gjermanisë, deri më tani janë kufizuar që të japin një deklaratë kërcënuese, sikur vendet e tjera edhe të përgatisin trupat për të ndërhyrë në rast se Rusia kalon kufirin e Donbaskut të vendit, sepse ata realisht janë brenda Ukrainës tani, sepse Donbaskët brenda e Ukrainës, ndërsa Krimeja edhe pse është pushtume, megjithatë nuk njihet si zonë pushtume nga fuqitë e botës. Dhe duke pasur parasysh këtë, ai dha një deklaratë që Rusia duhet të marrë hapa konkret drejt demilitarizimit të asaj zone dhe shkuarës drejt negociata për zgjidhjen, që si duket tani do të fillojnë, ose për ndryshe edhe ne duhet të marrim masa. Gjermania çdo herë ka qenë kufizuar që të veprojë me deklarata të fuqishme sepse kanë edhe interesa si çert gazi dhe interesa të tjera me Rusinë. Megjithatë duhet ta kemi parasysh që në këtë rast në Kosovë kemi një qeveri e cila është shumë e afërt me qeverinë gjermane dhe e shohim nëpërmjet deklaratave të ndryshme dhe nëpërmjet pikave jo shumë të qarta, por megjithatë shohim që kanë një bashkëpunim shumë të mirë qeveria e Kosovës dhe qeveria gjermane. Dërsa vazhdimisht kemi thënë edhe më herët që fuqitë e mëdha mund të jenë edhe vendimmarrëse edhe në rastin e shteteve të vogla dhe të ndarjeve të vijave gjeopolitike. Atëherë, lëshimet që mund të bëhen në zonat e ndryshme mund të bëhen edhe në çështjen e Kosovës dhe mund të arrijnë deri te marrëveshjet e cilat bëhen njohje të ndërsillave ndërmjet zonave të ndryshme. Përse e them këtë, sepse duhet ta kemi parasysh që janë edhe disa zonat e Gjeorgjisë të okupuara nga Rusia, siç janë Osetia Jugore dhe Abkazia, në anën tjetër është edhe Krimea. Dhe të gjitha këto zona atëherë duhet të vinë deri tek një pikë që të ndryshojë, sepse status quo megjithatë nuk mbetet gjithmonë që ndryshme. Një ta gjë vlen edhe për Kosovën. Dhe lëshimet që mund të bëhen në Osetin Jugore, Abkazi apo eventualisht në Ukrainë mund të ndikojnë edhe në çështjen e Kosovës. Dërsa sa i përket ndërhyrjeve, nuk besoj që edhe do të ketë lutje, megjithatë do të ketë për fërkime të tilla për plasje, sepse vota sot gjendet në një pikë të tillë të fuqive shumë të mëdha bërthamore, të cilat nuk besoj që ndonjë shtet më mend do t'i dhëste ato armë, sepse shkatrimi është i ndërsjellë. Duke pasur për këtë parasysh, fërkimet e tilla mund të ndodhin edhe për shumë vite, por që nuk do të ketë lutra dhe ndërhyrje klasike si që është bërë në Kosovë. Në Kosovë është bërë një ndërhyrje e tillë, sepse nuk ka pasur një zgjidhje tjetër. Dhe megjithatë Putini, sado që të jetë i ashpër, nuk është i çmendur sa Miloševiçi. Dakor, e mbyllim me këtë fjali. Faleminderit zoti Kuçi për kohën tuaj sot dhe për analizën që i bë situatës. Do të presim edhe mesazhet që do të përcillen në ditët në vijim pas vizitës së dy përfaqësuesve të lartë të SBA-ve dhe të Bashkimit Evropian. Faleminderit.